Pjesë e grevës nuk u bën, e as punën nuk e ndalën. Por mos ekzekutimi i pagave i përfshiu edhe ata. Punëtorët e mjekësisë primare ende nuk janë paguar për muaj ngusht. Si shkak i kësaj, personeli qendrës kryesore të mjekësisë familjare të Prishtinës, mëngjesin e së premtës, protestoi. Sakrifikuam 15 minutat e pauzës për mos me ndërprej punën, mos me ndiku në mbarvajtjen e punës, vetëm që ta shfaqim indignatën tonë. Penalizimin e tyre e sheh fort të padrejt. Nështë 99% apo 100% me kredina, të gjithë të futun në kredina, gjendja sociale, dim na krejtë si qëfar është, me të vërtet është një gjendje e mjerushme. Derisa këj fundit paralajmëron se nëse nuk paguhen ditëve në vijim, do të marin masa tjera sindikale, të shqetësuar u pan edhe pacientët. Na shërbimet e morëm që është mas mirë, mjekët po silën mirë, me neve, një ashtë edhe më otratë. Gjithë shka po shkon në okej, gjyna mos me jodhonë në rrugë aktyne. Sindikalisti Makolli thekson se me informatat që ka në asë një komun të vendit, stafi shëndetësor i kujdesit parsor nuk mori rroga. Mirë po kështu nuk ndodhi edhe me punojnësit e spitaleve rajonale dhe të qendrës klinike universitare të Kosovës. Këta morën pagat në fundin e muajit gusht si çdo herë tjetër.